Nga data 1 shtatore, migrantët që kishin ardhur për të kaluar pushimet kanë nisur të kthehen në vendet ku jetojnë dhe punojnë. Sipas të dhënave nga pikat kufitare të Muriçanit dhe Hanit të Hodit, në datën 1 shtator kanë dalë nga vendi ynë 15.000 shtetas, ndërsa kanë hyrë rreth 8.000. Në total, nga data 1 shtator deri mesnatën e 6 shtatorit kanë dalë nga këto pika mbi 75.000 shtetas, ndërsa kanë hyrë në vendin tonë rreth 50.000 të tjerë. Gjatë fundjavës së shkuar, si në Muriçan po ashtu edhe në Han të Hodit ka patur fluks të lartë në dalje, ndërsa rradha ka vijuar edhe përgjatë gjithë javës. Është punuar me 4 sportele dhe procedurë të përshpejtuar ku një pikë është dedikuar për linjat autobuzëve në mënyrë që të shmanget pritja gjatë. Mësohet se nga Muriçani janë reaguar kryesisht shtetas nga Kosova dhe Shqipëria, që kanë kaluar pushimet në vendin e tyre, por ka edhe ata që vijojnë të pushojnë në bregdetin e Malit të Zi. Pavarësisht numrit të lartë që po shoqëron këtë fillim muaji, kalimi me procedurë të përshpejtuar ka evituar pritjet e gjata, si në Muriçan, e po ashtu edhe në Han të Hodit.